U bo një javë që tashmë jeni kthy prap në Kosovë pas garës atje. Çish po ndjeni? Mirë. Kemi pushu pak tash, kështu që jemi në rregull, jemi mirë. Çish shkoi koha atje? A shkoi ashtu që keni prit? Mirë ka shku, jashtëzakonisht mirë. Kemi shpresu për ma shumë, mirë, po mirë kemi përfaqësuar. Po, gare interesante, gare madhe shumë. 1500 vetë për ndryshe janë kanë qenë. Ekipi jonë një ndër këta 1500. 5 persona faktikisht, sot jemi 3. Keni qenë bashkë edhe me Jon Arifin dhe Lorik Jasharin. Ti përmendim edhe ata që kanë qenë bashkë me juve. Prej cila vende ka pas pjesëmarrje? Kanë qenë gjitha shtetet e Evropës? Ka qenë pak më e gjerë gara? Ka qenë prej krejt botës, faktikisht. Ka pas prej Azijës, Kore, Kinë, Japoni, Evropa, pothuajse gjitha shtetet e Evropës, edhe prej Amerikën nuk jam i sigurt, besoj që ka pas edhe prej tillë. Nuk na ka rënë po gjithë. Që shkon zakonisht, që djarë nëse mund është ti më përgjigjë se cili do, që shkon zakonisht një gare kodimit, të më thonë, kodimi shikus dashtën, e përdorim shumë shpesh fjallin kodim prej gjuhës angleze, është shkrim i programeve për pajisje kompjuterike. Në thonë, pequjmë pajisje kompjuterike edhe telefonin edhe kompjuterin, e këto që funksionojnë me gjuhë programuse brenda, është krimi gjuhëve programuse. Këtë neri kemi thonë programim, tash i thojmë kodim. Që shkoni gare kodimit? Shkoni me nej program që e keni përgadit ma herët edhe e prezentoni atje, apo duni aty për aty me punu diçka që një detyrë që ju jepin ata? Gora ju ka qenë hakathon apo një gorë 488 urshe, ku u du për shembull me kriju një aplikacion nëse diçka mbost një problemi që e ka ofru një kompani, që është problem real, dhe ti dush me ofru zgjidhje ma reali që mundesh. Okej. Mirë, të përthon 48 orë, aty qysh organizoni, janë keni qenë 5 vetat një ekipi të punu njëjtin problem, apo se cilin veç e veç? Po, në challenge që kemi zgjidhë na, gjithë kemi pos punë të dame, edhe prej fillimit, dhe më unë pej startit garës, gjithë na konë në projekt të punu. Veç prapë keni qenë se një ekip? Po, pa tjetër. Që ndashit punët me flajt edhe sa keni flajt gjatë së të në 48 orëve? Puna për me fjet, une edhe Liraku kemi fjet pak ma shumë, se me zgjomi kena senët ma kesh, kurse këta tjertë sidomos Liriku që sonë së dhe neve, e ka bo ekstreme dhe me thonë gjatë ketë garës, a i pa gjumë kamet. Ka po, a? Tani në fund, mo, e po që veç klubë që e trupi. Qfarë detyre e keni pas? Na e kemi zgjedhë detyrën e ofrume prej universitetit në Finland atje. Ka qenë Aging with AI, plakja me anë të teknologjisë artificiale, do me thonë që është inteligencës artificiale konkretisht, qysh do me thonë ka me ndiku kjo, qysh mundet me përmirësu jetën për pleq, për individat më shumë, do me thonë. Që ka dasht me bo aty, se kjo përtu këtë ma shumë si teme një studimi, analize sociologjike ose filozofike, po që ka dasht me bo ju aty? Na është desht me ofru një aplikacion ose program, të e marë parasysh që pleq ma shumë qasjen e kanë telefon, ma letë e kanë qasjen telefon. Na kemi ofru një aplikacion, i cili kanë ndimu pleq në problemet e tyre. Ka ofru, do me thonë, gjendjen, rikujtimin e hapave këtu aspektet e përgjithshme, mirë po ka ndimu edhe në gjendjen emocionale. I ka ofru mënyra, do me thonë, të rekreacionit. I kemi kriju një aplikacion i cili i ka regjistru kujtimet e tyne, ja u ka lexuar të ardhmen për shembull ato kujtime, po edhe i ka leju mu taku me persona tjerë që kanë interes në ngjashëm. Për shembull sha apo diçka